Që nga viti 2011, shumë takime e bisedime u zhvilluan në Bruksel në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Shumë prej tyre dhe pas diskutimeve shumë orshe nuk përfunduan me ndonjë marrëveshje, por përgjatë vitit 2016 u shënuan disa rezultate. Si arritje kryesore të vitit që lam pas vlerësohet të jetë që Kosova mori kodin telefonik ndërkombëtar 383 nga ITU më 15 dhjetor 2016, si dhe heqja e barikadës nga ura i Ibrit më 14 gosht 2016 dhe marveshja për rivitalizimin e urës. Njohësit e zhvillimeve politike kritikuan ekipin negociator të Kosovës për mos vlerësim të drejtë të detajeve të marveshjes për rivitalizimin e urës. E keqja e këtij dialogu është se palët secila dhe Serbia dhe Kosova kanë pritje të ndryshme dhe ndonjëherë e shpjegojnë ndryshe marrëveshjen e arritur, siç është tash çështja e pengesës apo të murit me kalimin e urës Ibrit në Mitrovicë. Dhe gjithashtu mungesë e formatit të këtij dialogu është se nuk ka arbitraj ose nuk ka arbitër dhe ashbaskimi evropian, sepse është vesh letësus ose ndërmjetësus, nuk e ka drejten e komentimit final të marveshës dhe mekanizmat e trysnis mungojnë. Dhe aty tash na del një mungoj cili duke të jetë pjesë e marveshës, jo si tilë si mungoj me cilin praktikisht ndohet teknikisht qyteti i Mitrovicës, por ajo është edhe një barierë politike që Beogradi ja vën Kosovës dhe njëherësht edhe praktikisht përpiqet që t'i veqoj serbet kosovarë dhe t'i që edhe në kontinuitet ata të vazhdojnë të punojnë për interesat e Beogradit dhe jo për interesat e tyne dhe të familjeve të tyne. Edhe shuarja e të ashtuquajturës mbrojtje civile në januar të këtij viti nga qeveria e Kosovës konsiderohet ndër të arriturat kryesore të dialogut. Marrëveshja e IBM-it, ku Kosova ka vendosur kufirin ndërshtetror me Serbinë në 2012, ndërsa gjatë këtij viti u finalizuan projektet për ndërtesat e përhershme në tri vend kalime kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërtimi i tyre pritet të fillojë në januar me financimin nga BE-a. Marveshjet e reja të arritura si vjet janë marveshja për reciprocitetin në tabelat të automjeteve mes dy shteteve në shtator 2016, njohja reciproke të certifikatave për mallrat e rrezikshme ADR në maj 2016, si dhe zgjerimi i marveshjes për njohje reciproke të diplomave që përfshin të gjitha nivellet e arsimit. Ndërsa në pritje të zbatimit ka mbetur çështja e pavarësimit të Kosovës, siç thuhet, e bllokuar nga Serbia që nga 25 gushti 2015. Analistët politik Ramush Tahiri dhe Halil Matoshi ka një varë kritikash për mënyrën se si ka rjedhur dialogu, por shumicën e marrëveshjeve i vlerësojnë si pozitive. Duket që janë akumulu bisedimet që ishin tashe 6 vjetë dhe kanë fillu t'japin rezultatet e para. Munges e formatit të këti dialogu është se nuk ka arbitraj ose nuk ka arbitër dhe ashbaskimi evropian, sepse është vesh letësus ose ndërmjetësus, nuk e ka drejten e komentimit final të marveshës dhe mekanizmat e trysnis mungojnë. Puna po që mbjen në nërman, kur përmandet, do më thonë, dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit, është ajo se këj dialog ka qenë jo transparent dhe shumë pak dije, do mund për gjitha marveshjet, për qëndrimet, pozicionit e palve. Mirë po, mujë me thonë se dialogu në anën tjetër është interes strategjik i Kosovës, sepse Kosova ka nevoj për me marë karigen ullëse, do më thonë, organizatën e kombëve të bashkume dhe pa një vullnet politik të Serbisë, Kosova e ka të vështirë që ta marë ullësën e saj të meritume, kisha me thonë, në qeverinë e botës. Analistët Tahiri dhe Matoshi shtrojnë nevojën e ndryshimit të formatit të dialogut Kosovë-Serbi në vitin 2016. Në qeverinë e Kosovës, nga ana tjetër, thonë se dialogu i Brukselit ka kontribuar dukshëm në forcimin e shtetit si dhe përshtrirje të sovranitetit në veri të vendit.